mëngjes gjithë ju që jeni zgjuar tashmë dhe jeni shumë në këtë ditë sotme, në këtë mëngjes të së martës, sepse jo pa qëllim, besoj se shumica prej jush tashmë janë zgjuar, sepse duan të festojnë ashtu siç duhet festën e Kurban Bajramit. Ndaj unë përfitoj nga rasti pa humbur kohë, uroj gjithë besimtarët musliman që festojnë sot dhe gëzuar këtë fest dhe sigurisht që të kenë mbarësi, lumturi, harmoni e begati në çdo familje shqiptare dhe jo vetëm. Sot është një ditë feste, por gjithë ju që jeni zgjuar e po nisni me përgatitjet për të festuar gjatë ditës së sotme, sepse shumica prej jush ose pothuajse të gjithë ju besoj jeni e keni pushim sot, qoftë nxënësit e shkollës, qoftë gjithë ju që shkoni në punë. Mund të ketë përjashtime sigurisht sikurse unë për shembull, por besoj se shumica janë në shtëpi për të festuar ashtu komod me të gjitha detajet që duan në këtë ditë veçantë të sotme. Urimin e bëm, kështu që pa humbur kohë nisim me zhvillimet kryesore, sikur se bëjmë çdo ditë në Info Morning. Do ta nisim me një lajm të ditës së djeshme, sigurisht, por që le të themi zyri fashet kryesore të shtypit të medias gjatë ditës së djeshme, ishte takimi midis ministrit të jashtëm një herësh edhe zëvendës kryeministrit grek Evangelos Venizelos, i cili mbërriti dje në një vizitë zyrtare në Tiranë, dhe takoj ministrin e jashtëm shqiptar Ditmir Bushati. Tema kryesore gjatë këti takimit për bashkët ishte edhe marveshja për kufirin detar mes Shqipërisë dhe Greqisë. Me gjithatë për detaje, ne do të ndjekim kronikë. Shqipëria dhe Greqia kanë shumë çështje kundaj qëndrime të përbashkëta, por natyrisht ka qëndrime që vjen re dhe kontraste jo të vogla, si që është via detare dhe pronat e çamve. Këto qëndrime u përvijuan edhe në takimin që ministri jashtëm grek po zhvillon në Tiranë, i pritur nga homologu i tij Ditmir Bushati dhe drejtuesit më të lartë të shtetit. Sa i përket vijës bregdetare, duket se pala greke nuk të rriqet nga marrëveshja e arritur me qeverinë e ish kryeministrit Berisha, ndërsa pala shqiptare këmbgul në zbatimin e vendimit të gjykatës son kushtetuese e cila ka rrëzuar atë marrëveshje. Krye diplomati grek në komentet e tij rreth kësaj çështje u shpreh në konferencën për shtyp të zhvilluar pas takimit me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, se zbatimi i të drejtës ndërkombëtare të detit dhe delimitimi i shelfit kontinental ka shumë rëndësi ekonomike për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe për vendet që lagin me Zeun. Sipas tij, të gjitha vendet anëtare të BE-s kanë të drejtën ndërkombëtare mbi detin mbështetur. Ky pretendim edhe në Konventën Ndërkombëtare të OKB, sipas tij, kriteret e Kopenhagenit vlejnë edhe për vendet kandidate për antarësimin në BE, duke lënë qartë azi të kuptohet se këto deklarata kanë vlerë zbatimi edhe për Shqipërinë. Ka një praktikë europiane dhe një shembull është rasti i Italisë dhe Greqisë. Kemi delimituar shelfin ton kontinental që nga viti 1977 dhe gjatë vizitës së tanishme në Rom, ram dakord që të shtrim edhe në zonat detare, për shembull në zonat ekskluzive ekonomike detare. Gjithashtu në Mesdhe, në Adriatik e Jon, nuk ka asnjë ndryshim. Ekziston një praktikë europiane nga shembulli greko-italian dhe jam i sigurt se në të njëjtin drejtim do të lëvizim në Shqipëri, sepse kemi pranuar të njëjta rregulla dhe parime. Ky qëndrimi i krye diplomatit grek le të kuptohet se Greqia i përmbahet marrëveshjes së parë të arritur me ish kryeministrin Berisha, marrëveshje e cila u rrëzua nga e gjykata kushtetuese, por që ngjalli edhe kundërshtime shumë të ashpra në opinionin publik, politik si dhe të eksperteve të së drejtës ndërkombëtare. Nga ana tjetër është përvijuar dhe qëndrimi qartë i palës shqiptare sipas së cilës marrëveshja e sipër përmendur nuk është më në fuqi. Ministri i jashtëm shqiptar Ditmir Bushati ka deklaruar se përgjigjen për këtë marrëveshje ka dhënë gjykata kushtetuese. Sipas tij, pyetja nuk qëndron se si e lexon qeveria aktuale vendimin e gjykatës kushtetuese, pasi ai është i qartë si kristali. Ministri me drejtë përmendi kriteret e Kopenhagës. Një ndër arsyet kryesore apo një ndër motivet kryesore ishte krijimi i shtetit së drejtës dhe respekti për rregullat e lojës që imponon shteti së drejtës. Për qeverinë shqiptare shkohet pyetja se si do të ecim ne përpara. Gjatë Albanisë një zgjidhje kësaj çështje, e cila siç e shpjegoi ministri është e rëndësishme për Shqipërinë, është e rëndësishme për Greqinë, është e rëndësishme për projektet e përbashkëta në rajonin e Mesdhëut. Dhe përgjigjja ime është shumë e drejtë për drejtë. Duam t'i adresojmë të gjitha çështjet, si ato që konsiderojmë si pengesa historike, por edhe ato që kanë lindur rishtazi, me kurajë e vullnet politik, bazuar në legislacionet e vendeve respektive,
parimet e themeluara të së drejtës ndërkombëtare në fushën e drejtës detit në rastin fjalë, dhe natyrisht eksperiencave më të mira sepse aveniri jonë është Bashkimi Evropian, Familja Evropiane. Përtej kontrasteve palët duket se po lëvizni në drejtim të gjetjes së rrugëve që nuk do të pengojnë bashkëpunimin, por do ta forcojnë atë. Ministri i Jashtëm i Greqisë Venizelos sigurisht që nuk takoi vetëm homologun e tij shqiptar Ditmir Bushati, por edhe krerët e shtetit në vendin ton, sikurse presidentin e Republikës Bujar Nishani, kryeministrin e vendit Edi Rama, megjithatë të përmbledhura gjitha këto takime, ne do të kemi mundësinë të ndjekim tani. Po sot, ministri i Jashtëm grek Evangelos Venizelos është pritur dhe nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Në këtë takim, kreu i shtetit shqiptar është shprehur në favor të rifillimit të bisedimeve me Greqinë për paktin detar, bazuar në frymën e mirëkuptimit dhe respektimin e vendimit të gjykatës kushtetuese të Shqipërisë. Sipas zyrës së presidentit Nishani, theksohet se në kushtet kur dy vendet tona janë anëtare të NATO-s, bashkëtojnë në fqinjësi të mirë dhe ndërmjet tyre ekziston dhe një traktat miqësie dhe bashkëpunimi, është e domosdoshme që parlamenti grek të heqë ligjin e luftës dhe të njihet e drejta e mohuar e pronave në vendin fqinj për qytetarët shqiptar. Po sot, Venizelos është pritur edhe nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ky i fundit vlerësoi bashkëpunimin mes dy vendeve dhe vuri theksin në vullnetin e qeverisë shqiptare për t'i dhënë një dimension të ri këtij bashkëpunimi në frymën e miqësisë dhe në interesin më të mirë të dy vendeve. Venizelos ka vijuar vizitën e tij edhe me kreun e parlamentit shqiptar Ilir Meta. Në këtë takim, kreu i parlamentit Ilir Meta shprehu vullnetin e plot për të zgjeruar shkëmbimet ndër parlamentare si një kontribut në zgjerimin e mëtejshëm të marrëdhënieve të shkëlqyera që ekzistojnë midis Shqipërisë dhe Greqisë, duke nënvizuar se prioriteti i Shqipërisë mbetet integrimi evropian i saj dhe i gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Edhe me kryetarin e Partisë Demokratike mësohet se çështja kryesore e bisedimeve kanë qenë toponimet, anulimi i ligjit të luftës dhe pronat e çanëve. Basha kërkoi angazhim për zgjidhjen e problemit të toponimeve, që ka vështirësuar lëvizjen në kufit të qytetarëve shqiptar të lindur në Greqi. Gjatë ditës së djeshme, kryeministri i vendit Edi Rama i kërkoi deputetëve të Partisë Socialiste që të fillojnë, le themi, punën intensive, komunikimin intensiv me të gjithë banorët në zonat përkatëse ku edhe janë zgjedhur, pra janë votuar si deputet. Megjithatë, detajet do të na sjellë materiali. Kryeministri Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste u ka kërkuar deputetëve të kësaj force që t'i bëjnë funksionale zyrat e deputetëve në zonat ku ata janë zgjedhur. Sipas tij nuk ka asnjë arsye për të ndërprerë lidhjen me qytetarët, ankesat dhe kërkesat e tyre të cilat i vlerësoi si ushqim për mirë qeverisjen. Kërkoj sot nga secili prej jush që pa humbur kohë të vendos kontaktin e pandërprerë me qytetarët përmes zyrës së deputetëve. Dhe të mbaj vimësisht informuar qeverinë për problemet, kritikat, sugjerimet e njerëzve në çdo zonë të Shqipërisë. Kryeministri u kërkoi deputetëve të nisin komunikimet intensive në funksion të zhvillimit rural, certifikatave të pronësisë mbi tokën, sigurimin e ujit dhe nxitjen e kooperimit mes fermerëve. Është koha të kthehemi në tokat e bukës, jo për të kërkuar vota, po për të bërë realitet qëllimet që i shtyn njerëzit në hapin më shumë vota se asnjëherë në fshat. Është koha të fillojmë diskutimin në komunitetet e zonave informale për procesin e legalizimit të shtëpive falas, duke synuar dhe në këtë aspekt ndërtimin e disa modeleve të suksesshme që duhet ngrihen mbi bashkëpunimin mes zgjedhësve, të zgjedhurve dhe qeverisë së vendit. Në këtë mbledhje pritet të diskutohet edhe për çështje të tjera që lidhen kryesisht me votimin e disa projektligjeve që ka dërguar qeveria në kuvend, por sidomos për votimin e aktit normativ. Deputeti i Partisë Socialiste Ben Blushi gjatë ditës së djeshme ka shfaqur dyshime, ka hedhur ndyshime mbi mundësinë, le të themi, të marrjes së statusit të vendit kandidat për Bashkimin Evropian gjatë muajit dhjetor. Këto dyshime zoti Blushi i ka hedhur për shkak sipas tij, pra për shkak të aktit normativ të qeverisë sa i takon statusit nënpunësi civil, i cili ka, le të themi, ka krijuar edhe një destabilitet sa i takon atmosferës politike mes pozitës dhe opozitës në vend. Megjithatë, kjo deklaratë e zotit Blushi ka ardhur gjatë mbledhjes së Komisionit të Integrimit gjatë ditës së djeshme. Ndjek. Akti normativ mund të ketë efekte në marrjen e statusit të vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Kështu ka deklaruar deputeti i Partisë Socialiste Ben Blushi gjatë mbledhjes së Komisionit të Integrimit. Blushi u shpreh se ajo është një çështje nxehtë politike. Nëse ka një domosdoshmëri sot në Shqipëri, është
ndryshimi apo reformimi i administrasë publike. Administrata publike nuk mund të reformohet pa ndryshim që s'më ka një akt ligjor që rregullon këtë. Dhe është më keq nuk mund të ketë reforma që ose administrata publike nuk reformohet. Dhe kjo shumë e garon pushtet është shkak të kësaj dileme. Ta ndryshoj apo të reformoj administratën publike, apo jo. Në qoftë se jo, sigurisht cilësia reformore do të vazhdojë të jetë e sutueshme. Shpejtësia reformore do të jetë e ulët. Unë besoj që si shumë panel në parlament, do të inkurajojmë qeverinë të ndryshonte. Apo të reformonte administratën civile. Po pra, kthehem pyetjes time, duhet keni një qasje të sinqertë besoj në Perëndimin Evropian. Në Shqipëri nuk mund të ketë reforma nëse administrata civile nuk reformohet. Ndërsa ministra e integrimit Klajda Gjosha gjatë seancës dëgjimore të kërkuar nga Komisioni i Integrimit të Kuvendit lidhur me hapjen e negociatave për marrjen e statusit kandidat, tha se është ngritur Këshilli Kombëtar me pjesëmarrjen e të gjitha ministrive, si dhe po punohet për plotësimin e të gjitha kritereve. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave për këtë sesion të ri zhvilloi dhe mbledhjen e tij të parë gjatë ditës së djeshme dhe miratoi projekt ligjin sa i takon edhe auditimit të borxhit të ministrive ndaj biznesit vendas dhe atij tuaj. Me detajet në një material. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave në mbledhjen e parë për këtë sesion të ri ditën e sotme ka miratuar projekt ligjin për auditimin e borxhit të ministrive ndaj biznesit vendas dhe atij të huaj. Me detajet në një materiali. Miratohet projekt ligji për auditimin e borxhit të ministrive ndaj biznesit vendas dhe të huaj. Në mbledhjen e parë për këtë sesion të ri, Komisioni i Ekonomisë dhe Financave votoi në mënyrë unanime projekt ligjin për auditimin e këtij borxhi. I pranishëm në këtë mbledhje, ministri për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi deklaroi se situata ka nevojë urgjente për verifikimin e këtij borxhi, vlerën e tij dhe kundrejt kujt është. Sipas tij, kompania që ka marrë përsipër këtë auditim duhet të evidentojë sakt borxhin dhe të verifikohet gjendja reale e kësaj situate. Qëllimi është që ne në mënyrë të saktë dhe të plotë të verifikojmë se sa është ky borxh dhe kundrejt kujt është ky borxh. Nga ana tjetër, zëvendës ministri i Financave Ervin Mete deklaroi se pas këtij auditimi nuk do të bëhet shlyerja automatike e borxhit, por e rëndësisë primare është fotografimi i faturave për të kuptuar si është gjendja e këtij borxhi. Sa janë faturat, sa janë pretendimet e ministrive, sa janë pretendimet e biznesit, 150 pretendime më të mëdha, ballafaqimi i tyre dhe një pasqyrë reale e detyrimeve. Ishte e domosdoshme që kjo të bëj sa më shpejt, në mënyrë që ne të mund të marrim hapa dhe mund të parashikojmë edhe fonde në buxhetin e vitit që vjen. Edhe në këtë mbledhje opozita nuk ishte e pranishme. Mbledhja drejtohej nga deputeti i Partisë Socialiste Erjon Braçe, i cili në fillim të saj ftoi opozitën të zërvendin që i takon në këtë komision. Shkollat e vendit kanë më shumë mësues sa parashikohet në fakte dhe në rregullore. Këtë deklaratë ka bërë gjatë ditës së djeshme në Komisionin e Medias dhe Edukimit ministri i Arsimit Lindi Danikolla, megjithatë ne do të kuptojmë më shumë nëpërmjet kronikës. Ministria e Arsimit paralajmëron shkurtime në stafin pedagogjik në arsimin parauniversitar. Gjatë një seance dëgjimore në Komisionin e Medias, ministri i Arsimit Lindi Danikolla deklaroi se janë bërë emërime mbi normën e caktuar. Sipas saj, drejtoritë arsimore të vendit kanë kërkuar zgjerim të stafit didaktik jashtë normave të hartuara gjatë qeverisë Berisha. Ajo shton se precedent për këtë vit ka bërë Drejtoria Arsimore e Tiranës, ku ka kërkuar të punësohen rreth 113 punonjës mbi normën e lejuar. Aktualisht disponohen numra tepër punojësish. Precedent për këtë vit përbën Drejtoria Arsimore Rajonale e Qytetit Tiranës, e cila gjithashtu disponon rezerva, por që ka kërkuar shtesë për 113 punojësish mbi numrin ekzistues me shpjegimin se ka marrë miratim nga Ministria e Arsimit dhe Shkencave. Ndër të tjera, Nikolla akuzon ish-ministren e Arsimit Myqyrem Tafaj për emërim e mësuesish pa licencë, duke shkelur hapur ligjin për profesionet e rregulluara. Mos zbatimi ligjit numër 10.171 datë 22.10.2009 për profesionet e rregulluara në Republikën e Shqipërisë së ndryshuar për emërimin me përparësi të mësuesve që kanë fituar licencën për ushtrimin e profesionit mësuesit. Pra, emërohen mësues që nuk e kanë përfituar këtë licencë dhe ndërkohë mësues që kanë përfituar licencën për ushtrimin e profesionit sot ende janë prapa dyerve të drejtorive arsimore. Gjatë raportit të lexuar, ministri i Arsimit Lindita Nikolla evidentoi dhe një sër problematikash në shkollat e vendit. Si pasaj, disa shkolla janë drejt shembje, si pasoj e mungesës e investimeve,
Ajo shtoi se problem janë dhe rimbursimet e teksteve falas për kategoritë që përfitojnë atë. Janë ndarë edhe çmimet Nobel për ekonominë, të cilët kanë shkuar për tre profesorë të universiteteve prestigjioze, janë përkatësisht Eugen Fama, Lars Peter Hansen dhe Robert Schiller, që u vlerësuan për punën në ekonomi. Megjithatë, ne do të ndjekim materialin. Çmimi i fundit Nobel ai për ekonominë u fitua nga tre profesorë të universiteteve më prestigjioze. Eugen Fama, Lars Peter Hansen dhe Robert Schiller janë tre fituesit të cilët u vlerësuan për punën në ekonomi, lidhur me analizat empirike të çmimeve të aseteve. Çmimi me vlerë 8 milion krona suedeze ose 1.2 milion dollar do të ndahet në mënyrë të barabartë mes tre fituesve. Eugen Fama nga Universiteti i Chicagos u vlerësua për demonstrimin që çmimet e aksioneve janë jashtëzakonisht të vështira për t'u parashikuar në periudha afatshkurtra. Komiteti i vlerësimit u shpreh se gjetjet e Famës kanë patur një ndikim të thellë mbi hulumtimet që kanë sjellë ndryshimet në praktikën e tregut. Lars Peter Hansen nga Universiteti i Chicagos u shpërblye me çmimin e tij për zhvillimin e një metode statistikore që ishte në gjendje për të provuar teoritë mbi çmimet e aseteve. Robert Schiller nga Universiteti i Yale-it u vlerësua për zbulimin e tij të vitit 1980, ku aso kohe deklaroi se çmimet e aksioneve luhaten shumë më tepër se dividendët e korporatave. Komiteti i çmimeve Nobel me bazë në Stockholm të Suedis njoftoi se tashmë përfundoi ndarja e çmimeve për vitin 2013. Çmimi Nobel për ekonomi u krijua nga Banka Qendrore e Suedis në vitin 1968 si një memorial për industrialistin suedez Alfred Nobel. Ky i fundit krijoi 5 të tjerë çmime për mjeksi, kimi, fizik, letërsi dhe paqe në vitin 1895. Dhe cikla ju ka bërë me dje që në këto moment është radha e shtypit ditës, ashtu si kurse bëjmë çdo mëngjes në Info Morning, edhe sot do të anisim me gazetën Shekulli për të parë titujt kryesor të saj. Generalët plaçkitën helikopterin, në zhduken pajisjet mjekësore me vlerë mbi 758.000 euro në kugarin e blerë të Eurocopter. Zbulimi pas denoncimit të majorit Agim Manaj, krerët e ushtris ishin në DNI. Ministria shkarkoi oficerët që refuzuan pranimin e helikopterit me vlerë 14.4 milion euro. Vjojmë mëtej, zbardhet dokumenti, pezullohet djali Mejdanit pas sekuestrimeve në Lezhë dhe Durrës. Elisa Spiropali ndëshkon 34 vjeçarin si shef të antikontrabandës për thyrje të kodit të etikës. Djali ish presidentit nisi punë më 2 shtator. Shekulli zbulon shkresën e firmosur ditën e shtunë më datë 12 tetor. Në faqen 4 dhe 5, ku shkrim vjen më i zgjeruar. Vjojmë më tej, super operacioni, fundi i marrëzis mbyllen 520 kazino dhe pika bastesh në faqen 5. Intervista, Edi Rama, nuk do të prishim objektet me leje, legalizimi do të bëhet falas në faqen 11. Administrata publike si hasmi i qytetarve, në faqen 8. Urimi, shekulli uron të gjithë besimtarët musliman, gëzuar festën e Kurban Bajramit. Do të ecim me tjera shkrime që do të gjeni më të zgjeruara në brendësit gazetës Shekulli. Takimet e Venizelos, Greqia, ne ju ndimojmë në bashkimin e Europian, por në jepni detin. Vjojmë mëtej, Ilir Meta, shpresa deri në minutën e fundit për konsensus, në faqen 16 dhe 17. Regjizori trafikant, shokët, Shqipëria i mbylli dyert, në faqen 14 dhe 15. Karolina Kastanja, vajza e Kastanja, studente në Tiranë. Ishin këto edhe titujt kryesor të gazetës përditshme Shekulli, sigurisht në këto momente ne do të ndalemi tek një tjetër përditshme për të parë edhe titujt kryesor të saj dhe pikërisht e radhës në këto momente do të jetë gazeta Dita. Ekskluzive, shkresa që do të vinte në siklet zotin Venizelos. Krye diplomati grek deklaroi dje në Tiranë se ligji i luftës është hequr në 1987, por jashtë çfarë thot ky dokument i rezervuar i Ministrisë së Jashtme greke i 28 qershorit 1999 që u tentua të zhduket nga arkivat. Shkresa në fjalë është një përgjigje e Ministrisë së Jashtme greke ndaj një shkrese të ambasadës shqiptare në Athinë. Ligji 2636, fraksion 1940 është në fuqi. Thot qartë ky dokument zyrtar që daton 12 vjet pas datës që ministri jashtëm grek deklaroi dje në Tiranë si vitin e heqjes së ligjit të luftës me Shqipërinë. Për detaje, sigurisht më i zgjeruar ky shkrim është në faqen 2 dhe 3, si edhe 4. Investigimi.
Enigma është dukje së pajisjes 758.000 euro nga Eurocopteri i Berisha Sarkozy, në faqen 10 dhe 11. Opinione, kafshat që s'ka përdihet është motor mjerimi. Arti rrugës rebel mbi muret e shtetit. Mustafa Nano, Gjemajli, Berhami dhe Mirse Erde Pirodhima. Sigurisht që ky shkrim vjen më i zgjeruar në brendësitë gazetës Dita. Ishin këto titujt kryesorë të kësaj të përditshme, ne do të ndalemi tek një tjetër gazetë për të parë e për të hedhur një sy sigurisht edhe titujve kryesorë të saj. Radhës në këto momente do të jetë Gazeta Shqiptare. Dy deputetët e Partisë Socialiste, Doshi Ylli, pse e takuam Metën? Tom Doshi, kreun e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e shoqërova në fundjavë familjare. Deputeti i Beratit, duke vënë përpara kreun e LSI-s, punët në qark do të ecin më mirë. Meta, me Partinë Socialiste, aleancë strategjike, nuk synojmë institucione të pavarura. Vjoj Mëtej, ekskluzive, si i kujtoj nanon e finon, Berisha smëdonte. Vraniki, në 97-ën më solën një dhurat në hotel, brenda ishte një kalashnikov. I dërguari i OSB-s, trazirat në 97-ën, spreshtohet ndikimi jashtëm. Ish kancelari 76 vjeçar, Shqipëria në Bashkimin Evropian duhet tolerancë dhe pranim. Kalova shumë orë mësimi me politikanët shqiptar, dialogu i vështirë. Vjoj me të tjera shkrime në brendësitë gazetës shqiptare. Lojrat e fatit, policia i vë drynin 540 pikave në vend. Bushati me Venizelos, të abrogohet ligji i luftës. Arsimi, Nikola në Tiran ka 113 mësues më shumë se norma. Korç, re barbarisht gruan shtatzën, policia prangos 42 vjeçarin. Vjoj me të tjera shkrimet gazetës shqiptare. Fatos Nano, shpelar blogjesh, si jam sëmur, i jam si kokra e mollës, në faqen 5. Denjon Mejdani, në vend të më jepnin flet lavdërimi, më pezulluan. Në faqen 7, ky shkrim vjen më i zgjeruar. Ishin këto titujt kryesorë të gazetës shqiptare, në këto momente ne do të ndalemi tek një tjetër e përditshme në vend për të hedhur një sy e për të parë edhe titujt kryesorë të saj, pikërisht e radhës do të jetë Gazeta Integrimi. Intervista, flet Ilir Meta, qetësia dhe toleranca janë forcë vërtet në politikë. Jam i angazhuar që kuvendi të jetë model demokratik në interes të publikut, në faqen 3. Parlamenti, të mësojmë nga gabimet që kemi bërë dhe të sjellim një standard më të qytetëruar. Sekreti i LSI-s, shoqëria shqiptare është e lodhur nga konfliktualiteti, të bashkojmë me energjit pozitiva. Vizioni për drejtsin, besoj tek roli i kryeministrit, ministrit të drejtsis dhe i presidentit për reformat. Vjoj Mëtej, koment kultura e kujtesës europiane në Deutsche Welle. Ministria e integrimit Klajda Gjosha, integrimin në bashkimin europian, opozita të marë pjesë në përmbushjen e reformave në faqen 5. Vjoj me tira shkrime, të hapet dhoma e arbitrajit në ministrin e drejtsis në faqen 6. Ministri Panariti, strategji konkrete për shmangjen e përmbytjeve gjatë stinës së dimrit, në faqen 7. Ministria e Arsimit, shkollat nëndvjeçare dhe të mesme do t'i nënshtrohen procesit të vlerësimit, në faqen 7. Urim, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Gazeta Integrimi urojnë të gjithë besimtarët gëzuar Kurban Bajramin. Ishin këto edhe titujt kryesor të gazetës Integrimi, në këto momente ne do të ndalemi tek një tjetër e përditshme në vend për të hedhur një sy edhe titujve kryesor të saj, dhe e radhës pikërisht do të jetë Gazeta Koha Jon. 6.000 policë bllokojnë 540 subjekte lojrash fati, operacioni i koduar fund marrëzis, e tërë policia zbarkon në kazinot e vendit, sekuestro 540 pikave me lojra fati. Aksioni policor bashkë me financat dhe tatimet. Policia e shtetit godit aktivitetet e jashtëligjshme të kazinove dhe lojrave të fatit, nuk kanë shlyer detyrimet tatimore ose janë të palicencuara. Në faqen 11. Vjojmë Mëtej, Athina, kufiri detar, detyrim për hyrjen në bashkimin Europian. Vjojmë me tjera shkrimet të gazetës Koha Jon. Opinion, çështja çame, jo vetëm çështje pronash, nga shpëtimi Drizi në faqen 4. Oga, ja si do të rikthehet pensioni për minoritarët, në faqen 4 sërish.
Takimi, Rama deputetve, gjeni investime për të nëzitur punësimin, në faqen 5. Deputeti Partisë Socialiste Ben Blushi të sqarojmë KN duhet reform në administrat, në faqen 6. Vendimi, burg për jetë Viktor Gushit kërkon mëshirë në gjykat, në faqen 15. Mash, Nikola, do anullojmë emërimet e muajve të fundit në arsim, në faqen 16. Koha Sport, Tirana çon gjyqtari në prokurori, denoncon në FSHF për komplot. Shqipëria e mbyll në Qipro me shpresë për të kaluar në Norvegjin, në faqen 22 dhe 23 në brendësit gazetës Koha Jon. Ishin këto edhe titujt kryesor të kësaj të përditshme, ne do të ndalim në këto momente tek një tjetër gazetë për të hedhur një sy për të parë titujt kryesor të saj, dhe e radhës do të jetë pikërisht gazeta Mapo. Intervista, Rama, rritja fars e rrogave dhe pensioneve nuk do të vazhdoj. Kryeministri Edi Rama zbardh rezultatet e para të auditit mbi borxhin qeveritar dhe paralajmëron se për shkak të gjendjes së vështirë nuk do të ndërtohen rrugë. Na duhet reforma e pensioneve, por kjo nuk mund të bëhet me një fjalë goje. Nuk do të ndërtojmë rrugë për të prerë shirita. Parlamenti do të ndërtohet aty ku janë sot zyrat e kuvendit. Vjojmë me të tjera shkrime. Doganat, Spiropali pezullon djalin e Mejdanit pas aksionit tek Kurum. Elisa Spiropali pezullon shefin e antikontrabandës Denion Mejdani për shkelje të etikës. Vendimi vjen pas operacionit tek magazinat e Kurum. Vjojmë me të tjera shkrime. Meta, 21 janari, drejtësia duhet të thot fjallën e saj pandërhyrjen e politikës. Në faqen 4, kjo shkrim vjen edhe më i zgjeruar. Vjojmë me tjera shkrime për plasje Bushati Venizelos për çamët dhe paktin detar. Ministri jashtëm Ditmir Bushati i kërkon homologut grek në Tiran heqjen e ligjit të luftës. Bushati heqja e ligjit të luftës të 1940-s nga ana e Greqisë në vetvete nuk pasqyron realitetin e sotëm të fqinjësisë së mirë. Më i zgjeruar sigurisht që ky shkrim vjen më në brendësitë kësaj gazete. Hetimi 1 milion lek për 6-ën në diplomë zbardhen përgjimet e pedagogut në faqen 7. Patrik Pojvor Davror i përkas Partisë Gazetarëve. Një shkrim ky mbi median. Gilman Bakalli, çfarë shijojnë shqiptarët tek loja e futbollit. Vjojmë me të tjera shkrime. Policia, operacion kundër lojrave të fatit, kyçen 540 biznese në vetëm 4 orë. Vjojmë tej, a do t'i qëndrojmë deri në fund trimëris me Greqin? Nga Vladimir Karaj vjen ky shkrim dhe do a gjeni më zgjeruar në brendësitë gazetës Mapo. Ishin këto titujt kryesor të kësaj të përditshmeje, ne do të ndalemi tek një tjetër gazetë për të hedhur një sy e për të parë dhe titujt kryesor të saj dhe pikërisht e radhës në këto momente do të jetë një tjetër gazetë, është pikërisht gazeta Republika. Pensionet përfitimet nga skema suplementare. Ekskluzive, norma kontributive që paguhet për sigurim të detyrueshëm, të punësuarit procedurat për plotësimin e librezës, kriteret dhe kategoritë. Vjojmë më tej, Venizelos në Tiranë nuk njoh çështjen çame, për pronat shkonin në Strasburg, në faqen 3. Në mpunësit civil, Komisioni Ligjeve miraton ndryshimet, Partia Demokratike të tërhiqet akti, në faqen 4. Shmangja nga detyrimet, aksion në të 12 qarqet e vendit kundër kazinove, në faqen 6. Arsimi i rënuar, Nikola, mësuesit janë emëruar pra procedura konkurimi, në faqen 6. Përfundon maratona gjyqësore, burg për jetë grabitësit serial Viktor Gushit, në faqen 5. Sot festohet në Mbarbotën, Kurban Bajrami, Gazeta Republika uron të gjithë besimtarët, në faqen 6. Suplementi shëndetësor, së mundjet e veshkave, kush rezikohet dhe si përandalohen, shenjat dhe roli bimve populore në faqen 12. Disa këshilla për të shmangur alergjit, cilët janë shkaktarët dhe si të mbroheni në faqen 11. Vjojmë më tej, ekskluzive, flet Demir Osmani, aksidentet rrugore, masat që duhet të merren, sa persona humbin jetën dhe plagosen në vit, në faqen 8 dhe 9. Komente, nga se vjen fuqia godit se e kontrolit të lartë të shtetit, në faqen 17. Shqiptari i madh Mihal Artioti ka hapur si parin e rilindjes europiane në Rusi, në faqen 15.
një dimension i ri i vlerave të humanizmit njerëzor. Në faqen 19, ky shkrim vjen edhe më i zgjeruar në brendësit gazetës Republika. Ishin këto edhe titujt kryesor të kësaj gazete, ne do të ndalemi në këto momente tek një tjetër e përditshme për të hedhur një thye për të lexuar edhe titujt kryesor të saj. E radhës do të jetë pikërisht në këto momente gazeta shqiptarja.com. Skandali me helikopterët si u zhdukën 758.000 euro pajisje. Letra Kodhelit, shumë oficer u larguan, spranuan të firmosin. Zyrtarë të lartë të bazës ajrore të Farkës denoncojnë se një nga helikopterët i paguar i plot nuk kanë bërritur i pajisur me paketën mjekësore që e bën atë jo funksional. Faqen 8 dhe 9. Vjojmë tej. Uniformat blu më synë bingot, 6.000 policë blokojnë 520 pika bastësh pa leje. Rama s'ka afat për lënjën e mandateve, ku vëndi du të spostohet për tek zyrat aktuale të kryesisë së ti. Universitetet 5.000 maturant mund të aplikojnë për vendet bosh në faqen 11. Venizelos, Shqipria tregon forcën, kërkon heqjen e ligjit të luftës nga Athina në faqen 2 dhe 3. Koment, bushati Venizelos, rezultati 0.5-1. Himn për dritëro Agollin. Nga Erbenduka vjen ky shkrim, e do të gjeni më zgjeruar në brendësit gazetës shqiptarja.com. Dosier, si e vëzhgonte Ismail Qemalin, policia e Sultanit, në faqin 16 dhe 17. Arkeologji, gërmohet ditën natën trafikantët vjedhin objekte, në faqin 18. Reagim, mos u mashtroni nga regjimi i mullahve, në faqin 20. Arsimi, Nikola, shkollat plot me militant dhe mësues ngelës. Në faqen 10 vjen ky shkrim i zgjeruar në brendësit gazetës shqiptarja.com. Kemi përfunduar edhe me këtë të përditshme, do të ndalemi tek një tjetër gazetë në vend për të hedhur një sy titujve kryesor të saj. E radhës është gazeta Standard me kryetitullin Venizelos në Tiranë. Pronat e çamëve drejtohuni gjykatave greke ose Strasburgut. Qeveria hiqni ligjin e luftës, të drejtat pronësore në përputhje me të drejtat ndërkombëtare. Pakti detar me Greqinë, Nishani kërkon rifillimin e bisedimeve sipas vendimit të kushtetueses. Basha, njohja e pavarësisë së Kosovës nga shteti helen, rëndësi e veçantë për çdo shqiptar. Doganat, Spiropali pezullon djalin e Recep Midanit, theu kodin e etikës. Në punësi civil, Blushi, të jemi të sinqert me Bashkimin Evropian, do të ndryshojmë administratën. Vjojmë me tjera shkrime, rënja e kreditimit, ping-pong përgjegjësish midis biznesit edhe bankave, në faqen 9. Universitetet, kuotat e mbetura bosh, formularia 3, publikohet brënda javës, në faqen 10. Rama, një e qeveri borxhlie ndaj biznesit, s'ka çfarë i kërkon, do shlyen borxhin, në faqen 4. Shembja e ndërtimeve pa leje, shembja e ndërtimeve me leje më falni, Partia Demokratike do i drejtohemi kushtetuesës, në faqen 5. Këshilli bashkiak të majtët blokojnë kredit për të pastrehet, në faqen 11. Vjojmë me tjera shkrime, kombëtarja Shqipëria përballet me Qipron në sfidën e lamtumirës. Qeveria kthen kurs, Ministria Harito do vëmë në lëvizje 84 votat, keni 2 ditë kohë. Viktor Gushi, burg për jetë, vrau 2 persona dhe grabiti 11 herë. Operacioni 6.000 efektiv policë për blokimin e lotove dhe kazinove. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Standard, sigurisht që ne do të ndalemi e do t'i hedhim një sy për të parë dhe titujt kryesor të tjera gazetave në vend. Kemi përfunduar kështu me gazetën Standard, do të ndalemi në tjera të përditshme, por më parë do të shkëputemi për pak çaste publicitet dhe rikthehemi sërish. Jemi rikthyer sërish në studio dhe do të vijojmë aty ku e lam në fakt me shtypin e ditës dhe radhës do të jetë pikërisht gazeta Tema. Lojrat e fatit në shtet rrethim, 6.000 policë në teren për t'i bllokuar. Bushati i Greqisë hiqni ligjin e luftës, Venizelos kemi vendosur paqen që në vitin 1987. Borxhi i transporteve 450 milion dollar në faqen 7. Berisha, Ftesa, Rama Meta, si dardha me bishtin mbrapa, në faqen 3. Harito, dialog pa kushte, ndryshe e miratojmë ligjin e nënpunësit civil. Spiropali kap një tjetër shkelje me akcizat, por Partia Demokratike nxjerr laurën ta sulmoj. Mbresat nga atakimi im me nën Terezën në vitet 70.
Djoj më tej me një opinion në xhepin e përparse së mjekut në faqen 8. Editorial nga Merobaze, një loj luftash e panevojshme. Shënime nga ditari doktorit si e uzurpuan policët e Tahirit palatin tim. Më në brendësi, do tjetë më izgjeruar sigurisht në gazetën Tema. Do të ndalemi tek një tjetër gazetë, sepse kemi përfunduar kështu edhe me titujt kryesor të gazetës Tema, dhe radhës në këto momente është pikërisht gazeta Tirana Observer, me kryetitullin e saj, fundi i marrëzis fundos 1.000 lojra fati në 12 qytete. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri drejton vetë aksionin në teren. Doganat, Spiropali pushon nga puna djalin e ish-presidentit Mejdanin, faqen 7. Si pastrohen parat, ja disa raste nga praktika shqiptare, në faqen 18. 20 vjetori vdekjes së poetit është koha të duhemi, na thot për dit Agim Spahiu, në faqen 16. Vjojmë me një opinion, flamuri në këpuc, në faqen 9. Opinioni radhës të ndërtojmë shtetin apo të jetojmë me rrezikun majtas dhe djathtas, në faqen 8 sërish. Replika mes dy krye diplomatëve, reagojnë Dovjaka dhe Idrizi. Tirana apel Athinës, hiq ligjin e luftës dhe një çështjen çama. Mësuesit Nikola, largime për çdo emrim politik dhe pa procedur konkurimi, faqen 5. Flet Patrik Puar Darvor, i kam prezantuar lajmet edhe mbrëmjen kur vajza ime u vet vra, në faqen 12 dhe 13. Anketa njeriu i vitit, vota nga italianët për El Hajdadanin, ngjiten drit Roa Golli, Adi Krasta dhe Lurik Sana, faqen 10 dhe 11, ky shkrim vjen më i zgjeruar. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Tirana Observer. Në këtë moment ne do të ndalemi tek një tjetër e përditshme në vend për të hedhur një sy edhe titujve kryesor të saj, radhës është pikërisht gazeta Zëri i Popullit. Fundi i marrëzisë trondit botën e zezë të lojrave të fatit. Nisë rënien perandoria e krimit që hapi plagë sociale dhe goditi ekonominë e dobut të familjeve shqiptare, me urdhër të ministrit Brendshëm Sajmir Tahiri, 6.000 efektiv po krehin çdo qark të vendit për lojrat e fatit dhe pikat e basteve të paliçensuara. Bashkëpunimi i suksesshëm i tre institucioneve të shtetit, Tahiri, operacioni do të vijojë me procedime penale. Në punësi civil, qeveria thirrje opozitës në dialog pa kushte. Doganat, shkelje të rënda me akcizat, 118 milion lek dëm arkës së shtetit. Audit borxhit të ministrive kundrejt biznesit vendas dhe të huaj. Nikola, politika shëruese për plagët e sistemit arsimor. Beqja, program kombëtar për parandalimin e sëmundjeve tumoriale. Majoranca e majtë rreth mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Tiranës. Vjojmë më tej, Rama, komunikim intensiv mes qeverisë, deputetëve dhe qytetarëve. Qeveria vullnet për t'i dhënë një dimension të ribashkëpunimit Shqipëri-Greqi. Bushati Venizelos, partneritet strategjik dhe të qëndrueshëm. Më në brendësi do t'jetë më izgjeruar ky shkrim sigurisht në gazetën Zëri i Popullit. Kemi përfunduar edhe me titujt kryesor të kësaj të përditshmeje. Do të ndalemi në këto momente tek një tjetër gazetë e përditshme në vend, por është sportive, kështu që është hapësira e gjithë sportdashësve. Gazeta Gol, Tirana gjen fajtorët e derbit, akuza FSHF-s për komplot. Kombëtarja shpreson tek vendi 4, Debiazi nuk eksperimenton me Shqipërin. Akuzat edhe Kejdra shfryn, ndihemi persekutuar tek Real Madridi. Ish trajneri Kuqezi, dështimi i kombëtares, Neptun Bajko, futbolli shqiptar pa ide dhe vizion. Ankandi, Ergys Kaçe fut në garë 7 klube europiane, në faqen 2. Shansoi, ëndra ime të jem trajneri kombëtares, trajneri Kuksit bisedon me tifozët në Superligën Shqiptare. Në faqen 2 shkrim vjen më i zgjeruar në brendësit gazetës Gol për gjithë ju që adhuroni sportin. Ishin këto titujt kryesor të gazetës së përditshme sportive Gol. Sigurisht një herë është këtu ne kemi përfunduar edhe me shtypin e ditës për këtë mëngjes të ditës së martë, ku besoj dhe shpresoj të jeni informuar sa do pak, sepse shpletuam dhe i hodhëm një sytë përgjithshëm titujve kryesor të disa prej gazetave në vend, të shumicës prej tyre sigurisht. Në këto momente është radha e një rubrike e cila është e përditshme në Info Morning, është pikërisht rubrika Parashikimi i Motit. Për gjithë ju që jeni të interesuar, meqense sot është edhe fest, të dini se sa do të jetë dielli prezant sot. Ndjekim parashikimin e motit.
Radhës në këtë moment e sigurisht që është rubrika këmbimi valutor për gjithë ju që jeni të interesuar për këmbimin e valutave mëngjesin e sotëm. Jemi rikthyer sërish në studio. Tashmë është momenti i një tjetër rubrike që sigurisht ne lëm për minutat e fundit. Ju e keni kuptuar tashmë, bëhet fjalë për kalendarin historik. E ndjekim bashkë dhe rikthehemi sërish në studio. Më 15 tetor të vitit 1950, presidenti Harry Truman u takua me generalin Douglas MacArthur në ishullin Wake në Oqeanin Paqësor. Ata diskutuan lidhur me politikën e Shteteve të Bashkuara në luftën e Koreas. Presidenti e kishte kërkuar këtë takim pasi generali MacArthur, komandanti i forcave të Kombeve të Bashkuara në Kore, vazhdonte të bënte deklarata lidhur me luftën e Koreas, që nuk pajtoheshin me politikën e ndjekur nga presidenti Truman. Generali donte ta çonte luftën në Manchuri ose në Kin, ndërsa Kina ndihmonte komunistët korean në Veriorë. Ai donte gjithashtu të njihej e drejta për të përdorur bombën atomike në konfliktin korean. Politika e presidentit Truman ishte të kufizohej konflikti në Gadishullin korean. Presidenti i tha gjithashtu generalit se në luftë nuk do të përdoreshin armët atomike, sikur e komandanti i forcave të armatosura amerikane në bazë të Kushtetutës. Presidenti mendonte se i duhej të rivendoste autoritetin e tij mbi generalin MacArthur, një njeri krenar dhe ambicioz. Pas takimit në ishullin Wake, si president Truman dhe generali MacArthur thanë se ishin marrëveshje ndërmjet tyre, mirë po generali vazhdonte të shprehte publikisht pikpamjet që nuk pajtoheshin me politikën e presidentit Truman. 6 muaj më vonë, presidenti Truman e hoqi generalin MacArthur nga posti i komandantit në luftën e Koreas. Më 15 tetor të vitit 1892, disa pajisje mekanike votimi u përdorën për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në zgjedhjet që u mbajtën në qytetin Lockport të shtetit të New Yorkut. Pajisjet mekanike të votimit u vunë në përdorim për të menjanuar sa më shumë që ishte e mundur mashtrimet, gabimet dhe pagudesinë e votuesve dhe të zyrtarëve të zgjedhjeve. Ato përshpejtonin gjithashtu procesin e numërimit të votave. Aty nga viti 1910, çdo votim në shtetin e New Yorkut, si dhe në shumë shtete të tjera të Amerikës, bëhej duke lëvizur një çelës. Sot thuajse kudo në Shtetet e Bashkuara votimi bëhet me disa pajisje të posaçme ose në sisteme më të përparuara kompjuterike. Megjithatë, disa qytete të vogla vazhdojnë të ruajnë traditën e votimit me flet votimi që mbushen nga votuesit. Në 15 tetor të vitit 1992, lidershipi politik i Salvadorit dhe drejtuesit e guerilës deklaruan fundin e luftës civile 12 vjeçare. Në 15 tetor të vitit 1995, Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara autorizoi NATO-n të merrte operacionet e paqëruajtësve në Bosnjë. Më 15 tetor të vitit 1840, eshtrat e Napoleon Bonapartit u varrosën në Lezin Valdo të Parisit, pasi ato ishin sjell nga Shën Helena, ku kishte jetuar në azil politik. Më 15 tetor të vitit 1944, gjatë luftës së dytë botërore, forcat amerikane pushtuan ishullin Mindoro të Filipineve. Më 15 tetor të vitit 1964, dhoma kanadeze e komunave votoi një dizajn të ri të flamurit kombëtar, duke hequr dorë nga stema e kuqe. Më 15 tetor të vitit 1989, në Rumani filloi të merrte hovë demonstrata një grupi të pakënaqurish me arrestimin e të nderuarit Laszlo Toux, një zyrtar disident. Më 15 tetor të vitit 2005, Iraku ratifikon kushtetutën e re të vendit pas vdekjes së liderit Saddam Hussein.
Më 15 tetor të vitit 1990, lideri i Bashkimit Sovjetik Gorbachev shpërblehet me çmimin Nobel për paqe, por përpjekjet e tij për të zbutur tensionet e luftës së ftohtë dhe për hapjen e kombit të tij. Më 15 tetor të vitit 1969, me miliona amerikanë marrin pjesë në iniciativat paqësore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të protestuar kundër luftës në vazhdim në Vietnam. Më 15 tetor të vitit 1964, lideri sovjetik Nikita Hrushov, në një vendim të befasishëm, pensionohet dhunshëm nga posti. Më 15 tetor të vitit 1917, Mata Hari ekzekutohet nga skuadra franceze e shtënjes. Hari ishte një vllazëruese holandeze e cila më pas u bë spiune e Gjermanisë. Më 15 tetor të vitit 1844, lindi filozofi i madh gjerman Friedrich Wilhelm Nietzsche. Më 15 tetor të vitit 1815, Napoleon Bonaparte fillon mërgimin e tij në ishullin e largët të Shën Helenës, në Oqeanin Atlantik. Ditë feste, unë them dhe ju këshilloj që ta bëni këtë ditë sot me të festës u Kurban Bajramit, të duket dhe tjetë vërtet një ditë e veçan dhe kretë ndryshe nga ditët e tjera. Pas pak fillon One Morning me Klevisin dhe Stelën, mos e humbisni për asnjë arsye. Nëse kam haruar diçka për t'u e them, ju a them nesër, sepse tash më mbarua, minutat janë fund, takojmë bashkë nesër, kalofshi bukur.